Dy dit pas kthimit nga Franca, ku qëndroi për 4 muaj në bazë një fletaresi të Serbisë, lideri i AK-s Ramush Haradinaj punën e filloi me homazhe. Fillimisht ai bëri homazhe tek shtatorja e heroit Zahir Pajaziti dhe tek vari i presidentit Ibrahim Rugova. Jemi te vari i presidentit historik Ibrahim Rugova, me nderu edhe me konfirmu një rrugtim për Kosovën, që është një rrugtim i lirisë, demokracisë dhe euroatlantik. Me këtë rast, Haradinaj nuk le-a pa përmendur çështjen e demarkacionit me Malin e Zi. Ritheksoi se partia e tij nuk luhatet nga kundërshtimi i kësaj marrëveshjeje, ratifikimi i së cilës është paralajmëruar për javën e ardhshme në kuvendin e Kosovës. Ai shpreh besim se edhe deputetët e LDK-s do ta kundërshtojnë. Tani besoj që LDK ka njerëz me integritet, po ashtu deputet që nuk do të lejojnë që një turp i madh dhe një keqe e madhe me ardhë venit. E kam fjalën për demarkacionin edhe për tema tjera. Pra shumë besoj që ka njerëz me integritet brenda LDK-s. I falenderoj deputetëve të opozitës, të komuniteteve po ashtu që kanë shprehur gatishmërinë mos me leju me kalu. Pas Prishtinës, kreu i AK-s Ramush Haradinaj shkoi për homazhe në Prekaz. Është praktik në momente edhe të me domethënie të caktuara, që i vëmendja jonë edhe kujtesa kthehet ata që janë më në jetë. Komandanti legendar Ademi Ashari, familja e tij janë themeli i lirisë sonë. Haradinaj më pas bëri homazhe edhe në Mejt të Gjakovës e në Glogjan.